Mrekullia e vitit, lind bebja 55 ditë pas vdekjes së nënës. Një fëmijë ka lindur 55 ditë pas vdekjes së nënës së saj. Mjekët e deklaruan gruan të vdekur në tru, por ajo është mbajtur gjallë në spital, në Poloni, deri në lindjen e fëmijës së saj. Gruaja, 41 vjeçare, kishte tumor të trurit. Mjekët thonë se ajo nuk dëshironte të operohej. Ajo kishte frikë nga rreziqet. Ajo u sol në klinik në nëntor të vitit kaluar pa vedije dhe pa asnjë aktivitet të trurit. Doktorët punuan si një ekip për të shpëtuar jetën e fëmijës. Çdo ditë ata duhet të luftonin kundër infeksioneve dhe çrregullimeve në trupin e nënës. Ata kanë thënë se duhet ta mbështesni nënën deri në javën e 30 të shtatzanisë, por është periudhë shumë e gjatë për një trup me tru të vdekur, sepse organizmi mund të ketë shumë çrregullime. Ginekologët arritën qëllimin për të zgjatur jetën e nënës në të paktën 25 javë shtatzani. Kjo është një minimum për rritjen e fetusit derisa të lindë dhe të fitojë një shans për të jetuar. Pas lindjes me prerje cezariane, fëmia lindi me sukses. Djali peshonte vetëm 1 kg. Baba i tij ka pritur me durim lindjen për 55 ditë, duke ja lexuar atij përallat. Djaloshi u vu në kujdes intensiv dhe kaloi 3 muaj në inkubator. Mjekët kanë zbuluar se ajo ishte 17 javë shtatzan, kur dëgjuan rrahjet e zemrës së foshnjës. Mjekët vendosën ta shpëtonin fëmijët, kështu që ata duhet të zgjasnin jetën e gruas të paktën 2 muaj. Pak ditë më parë, një djalë dhe baba i tij dolën nga spitali dhe më në fund ishin në shtëpinë e tyre. Ai tashmë peshon 3 kg dhe po jeton një jetë të mirë.